Kam marrë në Belgjik në vitin 2010, pix pari këtu, në Belgjik, me origin nga Preshevë jo. Edhe në Preshevë kam punu gati një 15 vite, edhe këtu kam vazhdu gati që 15 vite jam të punu frizer. Ka kujtë parën herë, mi ka përqy shumë mirë, atmosferi, humore. Më te për që nga ka përqyra këtu, mi pritja, edhe talenti, i kanë dhut floriru, të hartë. Falim deri. Profesioni jem ka fillu këtu, jem taku me një shok tonës Gjakovës. Kam fillu punën të ajë gati 10 vite kam punu për atë patronin, e mbrapat kam fillu për veti. Ka pasë ndryshimet më dhaja, se në krasim Balkani e ka ndryshe punën, kurse Evropa e ka krejt ndryshe punën. Ke punu fillimisht me komunitetin shqiptar që është ku apo ka qenë internacionale? Internacionale ka qenë. Internacionale plus ka pasë më shumë shqiptar, sidomos në Belgjikë, këto më shumë me shqiptar i na marë. Klientelja që është të në, për herë të parë që vjen, është e knoqën, ngellë me punëtorinë tonë që e kina, ngellë e knoqën shumë, se ja bojmë shërbimin ashtu të mirë, edhe nuk ka përshka të në ndroje. Jam nga fshati Llapat, komune e Kumanovës, jam këto familja jona që 60 vite këto, mune jam që në atë 7-ën këto, kam pas haqën këto, babën, vlaznit, e këto janë të veto një arruna që 15 vetë, e që shto, jam i knaqëm. A të bëjnë nervoz në jërë këta qunë atë këtu që të rritë? Ja, më respektojnë, i respektojnë, janë të respektojnë shumë, dhe ja vetonë më falimderit shumë. Nuk është e vështirë, veshë që ose e ki pasionin tëndë, për me dëshirën tënde si donë me punu, nuk është e vështirë. Absolut, po duhet me pas pasion tëndin. Pas 9 viteve kam hapën lokalin e parë në Belgjikë, këto në Ever. Po, mbrapa tani kam fillu salonin e dytë, e salonin e tretë, e qështu me radhë, edhe një restorant të barë e ku më hapën të në Belgjikë, po prapë mirë, jom i knoqëm përgjësib me shqiptartë ku do që jam. I kam pakën 3 muaj besaj, pa një kam ardhën a Gjermania, isha 2 vite atje, gjithë Shqipërisë këtu po vjenë. A, sa bukë. Shumë falemderit gjithë. Më bukë. Doj, përshëndetje. Sjeni, Leon, ku e kom? Përre ma pak Leon të asho, përshëndetje. Janë me një teritorë më të ofërt, nuk janë me hapsira gjara. Pa, janë, sidomos, lokali parë është në Ver, lokali dytë është në këtu Rishat van der Velle është në Skarbek, kurse edhe i treti këtu ku janë është në Skarbek. Ikim për pushime zakonisht ikim atje. Në Preshevë, Kosovë, Shqipëri, përgjësi vendet e tona i vizitojmë. Po besoj që edhe atje me pas mundësi hapim edhe atje.
Po, për momentin është pak e vështirë edhe atje se kanë ikën njerëzimi në përgjithësi edhe për ato është bosh vendi për momentin. Unë jam Valon Saqipi nga Preshjeva, e kemi salonit që 6 vite këtu, që punoj, kemi klientera, kemi shumë klientera, jemi të knaqëm e klientët që i kemi këtu. A ka vetëm shqiptarë apo edhe kombëve tjera? Ka edhe kombëve tjera, janë të përzirë. Kur pushon ti, në qëfar ditë javës? Ditën e mërkur e kemi pushim, e kom pushim, tjera ditë dhe 7 ditë javës punoj. Stafi punues është shqiptar në përgjithësi, ka edhe marokan që punojnë, ka edhe italian. Jemi këtu te saloni Treshi me bashkëdhëtarët tanë që i popresin në radhë për më tjetën, te Toni Kofir, ju faleminderoj shumë. Faleminderit ju për mi. Faleminderit edhe juve, ja qo. Amin, faleminderit. Shumë faleminderit. Punë të mbarë edhe juve gjithashtu. Faleminderit. E me krat leta puna, se është e vështirë puna, po duhet pa tjetër të punojnë. Ka, gjeneratët janë mosha e vogël, mosha e madhe, mosha e mesme, në përgjësi janë komplet. Nuk muj me dishifru për morë më shemo. Vështë një gjeneratë 20-25, apo 25-55, a kuptan. Po janë krejtë komplet vinë. Moi, je suis expert comptable, je suis turc d'origine, né et grandi en Belgique. Et j'ai mon bureau à Elmet qui n'est pas loin de chez Retom. Et après, moi, j'ai déménagé. Mais je suis toujours resté proche de Retom parce que je l'ai rencontré pendant la période Covid. Et c'est quelqu'un qui est courageux et qui n'a jamais abandonné, surtout pendant cette période-là. Et ce que j'aime bien chez Retom, c'est que quand on vient, on est moche, et quand on sort, on est beau. Ouais, merci beaucoup. Merci. Et ça, je trouve que c'est quand même très important. Et bien sûr, l'accueil qui est toujours. Merci, monsieur. Kemi komunikim me krejt salonët shqiptarë që janë këtu, kemi bashkëpunim, për ato nuk kena urrejtje, si me thanën, po jena të knoqen në përgjësi komplet kudo që jenë këta salonët shqiptarë tante. Je viens chez Beton depuis maintenant 15 ans, que chez lui, je suis fidèle à lui. C'est quelqu'un de très professionnel, il est à l'écoute, et c'est toujours un plaisir de venir chez lui. C'est toujours agréable, quand on vient chez lui, il peut toujours un café, on peut discuter avec lui, échanger. Et maintenant, franchement, je le considère comme un frère pour moi. Et franchement, je dis chapeau, sans... il n'y a rien à dire ça par rapport à Beton. Top. Venez merci. Chez lui, et vous ne serez pas déçus en tout cas, par rapport à son travail. Voilà. Po duesh të shikosh edhe pak gjanët që dalin në modelet më të reja në për internet, të shifsh të pak të nadin si vazhdon modeli i kohës. A kuptan edhe për ato, rinia kanë qef sa ma kull me tregu. Je suis content avec le magasin, c'est pour ça que moi j'ai demandé le monsieur qu'il coupe toujours à mon fils bien. Et alors je suis content d'être ici. Merci, voilà. Merci avec assume. Plaisir. Dita e punës jemi a fillon në ora 10 mëngjesit deri ka ora 9 darkës. Zakonisht këtu e kina punën që e punojmë edhe kalojmë të tjerë salona, bojmë vazhgimin aty, edhe kështu e mbaroj unë ditën deri në nëmë darkës, nëmë dhe gjysë, zakonisht. Jam klient 2-3 vite të Rivoni, jam ose i kamaqo, për mua është okej. Okay. Faleminderit, shumë faleminderit, jemi të knoqëm me përgjësi me klientelën që e kina shqiptare, bashkëdhëtarë tonë, që kalojnë këtu.